Nuk do të ketë më gjoba të befasishme ndaj bizneseve dhe do kryet reforma inspektoriateve të cilat do të jenë autonome prej ministrive. Këtë u bën të ditura nga Kryeministri Edi Rama gjatë fjalës që mbajti tek piramida në kuadër të shtëpisë së biznesit. Kjo luftë është një luftë shtetëbërje që hap pas hapi, hapësira e ndërveprimit mes qytetarit dhe shtetit të zgjerohet dhe hapësira e ndërhyrjeve të korrupsionit të ngushtohet. Dhe unë besoj që ju jeni dëshmitar që një pjesë të paktën, pjesa më e madhe, si këtu ka dhe të rinj që nuk e kanë kaluar ferrin e korrupsionit të kudo ndodhur në çdo qelizë të organizmit. Matej Rama theksoi se thellimi i gjithanshëm i shtetëbërjes është rruga e sigurt edhe kundër korrupsionit. Kapërcimi është një reformë e inspektoriatëve, një shkurtim i rëndësishëm i numrit tyre, një bashkim i njësër funksionesh që sot janë të ndara çdo funksion një inspektoriat në një grup inspektoriatesh dhe një shkëputje e inspektoriateve nga ministrit për të dalë si një forcë e re dhe autonome. Rama përfundoi se bizneset që do jenë korrekte në raport me shtetin nuk do të kontrollohen, do jenë në fashën A të bizneseve dhe askush nuk do të bëjë kontroll pasi kanë treguar në proces kohor se janë përmbajtur rregullave.